Japim pak fjalën Ilarin Zekës që e kemi ndërkohë dhe e përshëndesim lidhje drejt për drejt. Zeka. Përshëndetje Julina, falë se këto problemet na i kemë dritat, pak problem me internet, dhe më thonë dritat i kemë edhe në Spanë, jo vetëm në Shqipëri e në Kosovë. Do të themi këto. Po dhe atje shoku Mushti Ramos është kryeministër, pa merak. Okej, mirë, Zeka, këthejmi tek çështja, reforma zgjedhore, deri tani po diskutonin me Murizin për çështjen e përllogaritjes mandateve, pra Hersi, pjesër ishte mbyllur ose hapur lista e kandidatëve. Nuk e di se sa e ke ndjekur, por kam përshtypjen që në Kosovë gjithë kodi zgjedhor dhe sistemi shumë i thjeshtë dhe nuk ka krijuar kurrë probleme. Ne kemi shumë të komplikuar, na duhet ta themi, ta stërthemi që të arrim të kuptojmë se si funksionon. Shiko, unë do të bëj një analizë prej një këndvështrimi krejtësisht ndryshe. Duke unis nga përvoja që kam me deputet e kuvendit Shqipërisë dhe të Kosovës, po them në përqindje 85% prej tyre, buk, uj, ushqim e kanë vetëm politiken. Dhe imaginon njërë e hipotetike, si kur këta njerëz të mos futën nesër në parlament, qëfar do bëjnë këta njerëz? Shumica nuk kanë asë një profesion dhe nuk dinë se qëfar bëjnë. Në bibazën e kësoj të dy kratë politik, bëjnë garë se kush kongenien në shumë qytetarin. Milajim, do të jep fjallën me njerë, po kemi një njoftim të fundit, me sa duket kemi tekstin për fundimtar. Pra atë shpritet miratohet, kësh varianti shpritet miratohet, hishet Hersi, lijet një e treta e mbyllur, pjesa tjetër lijet e hapur. Kjo mund tjetë për rëmë. Pra është pa herës, është pa herës. Kjo është varianti fundi që kajronë pësë për dhe akord. Sa po të thash, që Hersi është antikushtetus, nuk i merë dorë as Gazit, as Quqit, as Damjanit, as Oherdit, as gjithë atyre 16 deputetve që unë kam përmend në i postim timin pak më parë. Pra nuk ka herës. Që nuk duhet, pës duhet ketë herës, e ka zë gjukatës. Një e treta e mbyllur pëse mbajet mundi. Jo, po nuk e lejo, nuk thot kushtetuta taksative. Kushtetuta thot, iftoj prap këta mi opë politik dhe këta vemje që kërkojnë druje një karriket qelbër në kuvend, me qëfar do dojë makinacioni që ta lezojnë mirë kushtetutët. Jo me stomak, por me tru dhe sy, pasyze. Kushtetuta thot, jo më pak se 2/3 e listës, do t'jenë t'hapra. Dhe në prezumimin e zdrejtës, ajo që nuk pengohet lejohet. Okej. Që do të thotë? Do më thënë, kështë varianti me mirë? Pra, por varianti, për amën mund tjetë varianti me mirë. Po pëse? Që ka halë për të mërojtër me listë një të tretë. Ligjërishtë, se më rizej, ligjërishtë. Nuk pengohet nësi subjekt politik që do të kthej garë, që ti maj 100% hapra. Dhe ate që ti mund të bësh dakorësuar me PDPS-e, nuk mund tja detyrosha Grand Dukës, Dasheot, Fatmir Mediut, listës Nismës Thurja, Adriatik Lapajt, që ti maj listët dhe tyre 100% hapra. Sepse ja u lejon kushtetuta. Dhe nëse këta do të apëjnë frenuës, nuk mund dalim për kushtetutën, gjdo subjekt politik do të drejtojt jukatës për interpretim. Se një treta e mbyllur që këta miratojnë i deturon partitet e tira, po është opcioni, sepse ka shën opcioni. Nuk ka nevoj për kodë më, kushtetuta thot, jo më pak se 2/3 duhet jenë të hapra. Qka do thot gjdo subjekt politik e gjikon vetë, nëse do t'i maj 100%? Atër kjo është variante me lishëm. Kjo është variante që, por jo me të dyrim, dhe unë tek partijet demokratike nuk shof asë një arsyje për qenë kunder parti pist i mazhorancës. Ashtu le ta miratojnë kodë, sepse legjitimohat si pas kushtetutës, por partijet demokratike duhet thot që ne dhe gjithë opozita do të hymë në garë me lista 100% hapra. Rama që ka halë, që të mëroj këta që po e mëron, që të mësi e gjithë mandati Oltës, që do në e Olt tjetër me mandat, që ka halën e Damjanit, që ka halën e Komtare që po shkon ke spakull, dhe ti majtë mjullur. Partijet demokratike pse? Ka 12 vjetë reagurën në pushtetit. Këtë do mëroj. Ka dhe partija demokratike të saj që i do të sigur do mërizit. Për spak. Atëherë, nëse dhe partija demokratike. Për qëfar i do? Pse? Apo pse e dini ju? Jo, po pse duhet që partija demokratike. Ajo është kemi parë që dhja palve kryesore u volit kjo gjëja. Që të kënë sa vëndet sigur. Po sepse ne, ata kanë ngritur një përëndëri kryetarë akratësie të PIS në prill 2008-ës. Sepse kryetari duhet jetë padrina. Ka filluar dhe ta tjertë poshtë, që qësë është Berisha, bëjnë seksin liqet. Po shpërndajnë të parë të qarkut me i denë që të timajnë mëllë dhe ka nëjtë pazarit. Pra nëse akuzum lullin që ka marë para për tjetin gja, po në gjojë dhe në hasë një erë të qelbër të lobimeve me para pista për të marë këto numrat një të qarkja. Që interes ka PD-ja dhe opozita për të majtur të mëllë, pëse qëllim vetë vete e ka Sali Berisha që duhet jetë se zbëndë mështimi, Gazi, Oerti, Gjekmarka e Flamuri, Albana deputet, jo më jo qëllimit i është rëzoj qeverin e Ramës.
të rikthej sovranitet në votës i agrabitit në mënyrë pa drejt duke shkelur kushtetutën me dy kameramën në prill 2008-ës. Të japë mundësi shqiptarve të zgjedhë me votë në tyre për fajqus në tyre. Parimisht këshu është... Po këshu është, kjo është demokracia, jo parimisht. Këshu duhet pra, këshu duhet tjetë. Po pse duhet në të besojnë qytetarë shqiptarë, ne si opozitë? Nëse ne sillëm një lloj sirama të pistë, që duhet të mbyllim sa e nuk në listë, për hatës se nuk e di se çfarë pazari bëhet. Pse? Sepse ti e di shumë mirë Murizi që nuk... gjithë lëvizjet e brendshme që bëhen për ato të shkret vend në listë. Pse e di? A, e ke thënë vet apo jo? Pse e di? Po ju aplas sy ta ngjojnë shqiptarë dhe asma njën fare se kush mërzitet nga deklarimet e mia publike. Opozita nuk ka luksin që të shkoj me bizbik të mbyllur në listë. Kaq. Fllitësirat që i tremen votës qytetarëve nuk meritojnë të jenë gjikun. Jo më në parlament. Zeka. Kaq. A mundem ta vazhdoj këtu ku e la Murizi te mund ta bëj kërkesë? A mund të bëj pyetje? Por ç'e trem Shqipërinë për ta pas ligjin siç e ka Kosova? Po, unë thash në fillim po tim ndërpreve. Jo, të kërkoj njësë, unë po të pysë, qaj trem politikën shqiptare ta ketë ligjë zgjedhur si Kosova? Problemi është që po shkum në zgjedhjet e ardhshme me listat të mbyllura, praktikisht do thotë që ke në lista deputet të pa ftyrë, që askush nuk javë një ftyrë. Një treta pra, një treta do jetë mbyllur, kjo është varianti përfundimtar. Pisa të do jetë hapur. Dhe kjo i konvenon vetëm liderve politik, të cilët do i vejnë për lista miqtë të ngushtë të tyre. Bazat të tyre të cilët kur nuk do e kundërshtojnë liderin politik. Dhe në konceptin përëndimor, në konceptin përëndimor të ekzistimit të partive politike, demokratike, në Shqipëri dhe në Kosovë nuk ka, sepse partia atje mbaret nga lideri. Po të futesh thell, e kemi të njëjtën mendësi si kurse në kohën e Enver Hoxhës. Imaginoni sot, për shembull, kur opozita frigohet me zgjedh një lider të ri vend Sali Berishës, të njëjtën gjë e ke në partinë e Ilir Metës dhe të njëjtën gjë e ke në partinë e Edi Ramës. Do të zot na ruaj, po vdi që Edi Rama në një aksident, çfarë do ndodh me Partinë Socialiste? Këtu është friga. Ai që ndodhi kur vdiqet veri më nëjmë? Se, jo, por nuk krijuan kur vdiqet Ramizi. Por krijuan është mashtrim psikologjik që u bë çu kris. Ramizi iku para se të vdiste, u zëvendësua. E para dhe e dyta, Julia, diku kanë problemi opozitës në Shqipëri. Ku është? Opozita në Shqipëri është totalisht pa kurfarë strategjie, pa kurfarë kauze. Këta janë duke bërë vetë vrasje përmes propagandës, përmes protestave të cilat i bëjnë çdo ditë, po marrë një shembull. Ku ka opozitë në botë, pos opozita në Shqipëri që të dalin në Shkodër, dje ose par dje, dhe të protestojnë ku të ndër një investimi privat, ngritjes së një kulle në Shkodër, që s'ka fare të bëj me paratë të taksa paguzve. Po, ka të bëj me urbanistikën e qytetit.